Sunhill Festival elektrizoi Tiranën në dy net, ndërsa sonte pritet që të jetë nata përmbyllëse. Këngëtarët më të momenti, DJ dhe emra të njohur, blodhën bashkë qindra të rinj, ndërsa për të diskutuar më shumë rreth Sunhill Festival, kam në studio tre kolegët e mi, Elsa Imeri, Andi Vrapi dhe Gerald Qeri. Mi faleminderit që jeni me na. Faleminderit që. Mirë se gjetemi, mi veshur pak, unë jam koordinuar me ju, duket që jam last minute. Okej, ti do më tregosh pak a shumë për pritshmëritë, meqenëse se jeni ndryshe nga dy kolegët e mi. Pra, unë do flas pozitivisht, a dy do flasin negativisht, meqenëse me nxehtë. Ta ishte Sunhill tek pritshmëritë që ju kishit duke bërë një krahasim me Sunhill në Kosovë? Unë nuk dua ta nashkaloj fare faktin që Sunhill është hera parë që mbahet në Tiranë, ndryshe nga Prishtina që është edicioni i tretë, edhe sidoqoftë, nëse mbahet për herë të parë, ka gjëra që shkojnë, ka gjëra që shkojnë, ndryshe nga Prishtina që kanë pasur kohë organizatorët për të rregulluar dhe gjëra që nuk kanë shkuar. Sigurisht pritshmëritë kanë qenë shumë të mëdha, një nga pritshmëritë që ndoshta shumë prej nesh janë zhgënjur është mungesa e Dua Lipës. Shumica kanë pritur që Dua të jetë prezente në Tiranë, por Dua nuk ishte në Tiranë. Kjo në fakt jo për fare as të organizatorëve, as të vetë Dua, se ata kurrë nuk kanë cekur që Dua do të jetë prezente në Tiranë. Kanë qenë politikanët shqiptarë ata që në ekzaltimin e tyre kanë... Konkretisht? Unë kam lexuar, i pari ka qenë kryeministri që në lajmin e zhvendosjes së festivalit, në tekst ka shkruar që mezi presim që Dua dhe miqtë e saj të ndezin në qytetin e Tiranës, pastaj ka qenë Elisa Spiropali edhe shumë të tjerë. Edhe këtu shumë prej nesh janë nisur me idenë që ok, duhet të ishin se politikanët tanë thonë që Dua dhe miqtë e saj do jenë në Tiranë, atëherë që edhe Dua do jetë në Tiranë, po Dua nuk ka pasur kurrë asnjë post, asnjë lajmërim që Dua do jetë në Tiranë. Mendon se ka ndikuar emri Dua, dhe fakti që ata publiku nuk e ka ditur që Dua do jetë në koncert që ka pasur shumë mendoj, biletash? Po, unë mendoj që festivali sado që ta organizojnë persona të tjerë, sado që Duka Gjini të merret personalisht vet apo dhe emra të tjerë përveç Dua Lipës të angazhon në festival, ky është festivali që gjithë e njohin si festivali Dua Lipës. Edhe është pak pa shije që domethënë nuk të lë një shije siç e lanë në Prishtinë për shembull, që pa shkak se performoi vetëm një natë. Pati dhe jo ndërkombëtare, se mjafton që Dua të jetë prezente dhe cilë të themi që është një këngëtare kalibri tashmë shumë të lartë hollywoodian dhe nuk është më Dua Lipa e vitit 2016 që ishte një artiste që sapo niste. Ishte ere, po. Tani është një yll ndërkombëtar, është njësoj sikur të vi për shembull Britney Spears për shembull, është po e njëjta zhurmë. Dhe kjo mendoj që ka ndikuar goxha, por miqtë e mi që kanë qenë prezent natën e dytë, këtë mund ta thotë edhe Elsa, kanë qenë goxha të impresionuar nga DJ-t e huaj që erdhën në Tiranë. Kishte Sunhill tek nata e dytë që ishte ti pasi natën e parë, nuk ishte. Jo, nuk isha. Por, kam qenë në natën e parë, kemi bërë me radhë. Ore, mos ta bëjmë kështu si ku do të tani se nuk ishte. Jam me Andin kur thotë që ne e njohim si festivali Dua Lipës, sepse është iniciativa e saj, është iniciativa e teatrit, duan të ngrenë çik lart Prishtinën në kuptimin artistik të gjërave dhe të shoh botën se sa mundësi edhe politik patjetër. Sigurisht që po. DJ-t ndërkombëtar që ishin mbrëm, njerëzit paguajnë goxha para për t'i parë ato në përvendet e Europës edhe të Amerikës. Ajo që mua më impresionoi ishte pa diskutim niveli i tyre artistik, edhe energjia, atmosfera dhe gjithçka që ata mundën të krijonin aty. Për të mos lënë më njan, një gjë që është teknike po shumë e rëndësishme. Pikpamja organizative, ku di unë, ndriçimi, efekti, drita, koncerti mirë fillt, standardeve. Unë kam përshtypjen, e di që ndesi e pata, është Coachella e famshme në Amerikë, kam përshtypjen që babai i Duas, Duka Gjin Lipa, do ose ka një vizion për Sunhillin që tjetë një mini Coachella shqiptare. Tani, kolegu jon Gerald do ka komplet qasje tjetër sa i përket mungesës së Dua Lipës në festival. Po, Geri? Jo, mendoj që, shiko, qasja ndaj Dua Lipës, sigurisht, kam përshtypjen dhe për Gerin është po e njëjta. Do më thënë, ka qenë pritshmëria i jon e njësur nga politikanët, po jo për fajtë të Duas. Do më thënë, Dua nuk tha kur që do në do vidhe se erdi, pas ta ikme pushime. Dua, nga Kosova erdi në Shqipëri, bëjtë sa ditë pushime, dhe pas ta minimumi qështë, pak të mi qështë festivali njëtë, sa tani nuk jam menageritu. Pak të ndu t'ishte pjesë e festivalit. Është një yll i kalibrit të Britney Spears dhe ka një agent që nuk varet më të manë nëse personale. Kjo është dhe gabim menagerial, me ndoj unë, duke ditur që Dua ka pasur dy herë bërë sa një yllin në Kosovë. Dy edicione, është bërë sa një yllin në Kosovë dhe Dua ka performuar dy herë, ndërsa në Tiranë kishte kohë pa arë pa performuar. Po do t'vinë në tonë, bjerë, prita, prita në tonë. Ndërko, do të vazhdojmë të bashkë kusërish bisedën, do të jam që kemi edhe një tjetër personazh, që i bashkohet bisedës tonë, Ledina Halilaj, psikologe, cila do t'jetë
pjesë e Euronews Albania në këtë bisedë. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit juve. Po Gjeri, mund ta vazhdosh linjën e logjikës. Okay, jo, ideja ishte domethënë që shumica e njerëzve të paktën që kam kontaktuar apo kam folur, pritshmëritë e mëdha ose arsyeja kryesore që kishin për biletat ishte Duality Pass, sepse shumë ande për shumë ka shkuar jashtë për të parë një koncert duas dhe e di se sa e kushtueshme është për ta parë Dualipon, sepse siç pamë shkruar. Shikoj, nuk mund të justifikohemi sa mirë që solli Dua me teatrin një festival dhe do vit Dua ditë për ditë, se Dua nuk është kukull bukurimi domethënë. Në Tiranë. Dakor, ushit, po na ushit, si moment, që dhe ushit nga jo, politikanët apo nga organizatorët. Është faj politikanët, jo i duas. Ata nuk kanë pasur informacion që Dua nuk është. Dua, unë jam me Andin, pas qarojmë që këtë pjesë. Interesoj i PR-i dhe lajmet që bën që Dua do ishte në Tiranë, se nuk e dolën ta programin shtroni. Një sekond se ka një çik kakofoni te kjo gjëja. Ose Dua, unë nuk do këndoj në Tiranë, nuk do jem Tiranë. Nuk tha ajo në asnjë moment që do jem në Tiranë, nuk e tha. Askush nuk del dhe thot unë nuk do jem. Kur dilet për të folur, thuhet do jem. Do jem. Nuk del dikush për të thënë unë do jem. Në një lloj mënyre festivali apo Sunny Hilli vet apo personazhe që Sunny Hilli merr iniciativën edhe nga fama dhe kontaktet e mëdha që ka Dua Lipa me të gjithë artistët e botës dhe që mund të na sjellë këtu në Tiranë dhe të jemi të lumtur që ka një mundësi për të gjithë që nuk mund të shohin, që nuk mund të shohin nëpër të gjithë botën ose në Europë dhe vin këtu shumë në rregull. Po kështu që Dua Lipa nuk do i kisha këta DJ bravo, që kisha. Po nuk mund të kemi pretendim që Dua të jetë vazhdimisht. U tha në fillim që Sunny Hilli këtë vit do mbahet në Prishtinë. Pastaj u bë një ngatresë madhe dhe ata vendosin që ta mbanin në të dyja kryeqytetet. Sunny Hilli në fillim u vendos në Tiranë, sepse u anullua në Prishtinë. Jo, ishte në Prishtinë, pastaj u anullua erdhi në Tiranë, pastaj u bëi të dyja. Po bra, ideja ishte para ishte në Prishtinë, nuk ishte në Tiranë. Ja, ishte që nëse do të kishim pjesë të bisedës tonë dhe Lenidën, Lenida, si e sheh ti Sunny Hilli me qënë se edhe ke qenë pjesëmarrëse, ndonë se Dua nuk ishte prezente? Faktikisht, unë isha pjesëmarrëse edhe tek Sunny Hill në Prishtinë. Po mund të bësh diferencën. Ndoshta këngëtarët më të mira momentalisht që kemi, një pasardhëse e Dein mbase e Rihanës ose edhe Beyoncé, kështu që patjetër që do të kishim dashur shumë ta kishim edhe në Tiranë duke performuar, por për mua është zgjedhje shumë e kuptueshme nga agjenda e saj që mund të ketë, dhe mbi gjitha nuk është premtuar në asnjë moment që Dua të ishte pjesë e festivalit në Tiranë. Mjafton që edhe se është festival artificial deri diku i zhvilluar në Shqipëri, sepse ishte artificial vazhdimsi e një premtimi që u bë për të zhvilluar në Tiranë dhe më pas duke qenë se u zhvendos përsëri në Prishtinë, sigurisht ishte një lloj zgjedhje artificiale që okay, tani duke qenë se i ngritëm shpresat edhe Shqipërisë për të pasur një festival të këtij niveli që realisht siç e thanë edhe bashkëfolësit janë festivale për të cilat neve mund të shkojmë në Europë dhe të paguajmë qindra euro për të marrë pjesë përpost dhe shpenzimeve të tjera që mund të kemi. Kështu që përveç se të merremi me aspektet negative që i ka çdo festival që ndoshta është hera e parë që zhvillohet në Shqipëri, sigurisht që pjesa më e madhe janë element pozitiv. I kanë sjell Tiranës një energji shumë ndryshe që nuk e kishim prej shumë kohësh. Mbi gjitha, sigurisht ndryshe nga spektatorët në Kosovë, ne kemi një stil pak më ndryshe që e preferojmë muzikën më, ndoshta elektron nuk e preferojmë aq tepër, ose edhe hip-hopin, në Kosovë ka një energji tjetër, kur bëj krahasimin nga Prishtina me Shqipërinë, është totalisht ndryshe atmosfera, por sidoqoftë besoj se Tirana ka pasur një lajnat mjaftueshëm të mirë, për sa kohë që informacioni u dha shumë vonë, ndoshta kjo ishte elementi që unë do përmendja si negativ në festivalin tonë, sepse kemi marrë vesh këngëtarë që do të këndonin dhe u themi 3 javë maksimumi përpara se të ndodhte festivali. Ka patur mundësi apo të vazhdojmë edhe një herë debatin që kishi jo, ju? Jo, do të shtoja vetëm diçka te kjo pjesa që nuk po merreshim vesh pse nuk ishte Dua, pse tha, ajo nuk tha në asnjë moment që do jem në Tiranë. Se është ajo që thot Andi, nëse dikush ka diçka për të komunikuar që do vit, do e thosht ajo në konferencë për shtyp ose kudo. Dhe po ta shohësh me vëmendje në Instagramin e saj, ajo nuk ka postuar asgjë aty për aty. Se kur je prezent, njerëzit e dinë që atmosfera po bëhet aty dhe duket nga pamjen nga vendi. Ajo thjesht ripostoi disa gjëra nga faqja zyrtare e Sunny Hillit, duke folur me fjalë të mira edhe të bukura për energjinë e Tiranës. Kaq, sa për të qenë, si më thënë, me zemër aty që postimet e dynetëve të para në Prishtinë me atë që po ndodh në Tiranë. Ka një diferencë të madhe pasi dihet se profili i Duas është shumë i ndjekur.
Shiko, diferenca është atë që po thoshte Leonida që atmosfera e San Hillit ndihet në Kosovë sepse Kosova nuk është ka pasur festivale të mëdha apo koncerte ndan. Tiranë për shembull këtë vit ka pasur pafund koncerte. Ishte pak kohë më parë ishte në Tiranë, më parë ishte në Noizi. Që ndezi Tiranën ka pas artistë tjerë Sony Mala e tjerë tjerë në Tiranë. Rita Ora pritet që të vi, edhe kanë pasur koncerte të vazhdueshme në Tiranë përsa i përket festivaleve apo argëtimit. Ndërsa në Kosovë San Hilli pritet me shumë ovacione. Duhet të marrim dhe riskun që San Hilli ishte për herë të parë në Tiranë dhe nuk e di. Nga videot që kam parë, krahasimi i pjesëmarrjes, që a mund të shikoj në rrjetet sociale, është që Kosova ka qenë më e mbushur se Tirana. Në Tiranë ka pasur më pak njerëz në San Hill, por ndoshta për shkak është struktura e është struktura në Prishtinë ka qenë Parku Gërmia është për së gjati dhe detyrimisht duket më i mbushur se sa liçeni i Tiranës që është për së gjeri. Dhe prandaj duket se ka më shumë ka pas më shumë njerëz në Prishtinë se në Tiranë. Pra kemi një numër sa bileta mund të shitur? Nuk ka asnjë akoma një numër të nga organizatorët. Në natën e parë 2500 ajo që mendoj unë për sa i përket pjesëmarrësit apo line-upit, unë mendoj që gjëja që ka çaluar në Tiranë ka qenë mos leximi i audiencës së Tiranës. Organizatorët kanë menduar që e njëjta audiencë siç sillet në Prishtinë, sillet edhe në Tiranë. Dhe nëse shohim line-upin, line-upi janë pothuajse edhe artistët underground që janë underground Prishtinas, nuk ka underground të Tiranës, ndërkohë që Tirana ka pafund artistë underground, ashtu sikur se ka artistë edhe të kalibrit të lartë. Dhe nëse do shohim line-upin në të treja netët ka vetëm një artist nga Tirana. Për shembull natën e sotme është vetëm Elgid Doda nga Tirana, ndërkohë pjesa tjetër janë artistë të Prishtinës. Dhe kjo është ndoshta ajo gjëja që ka çaluar se kur shkon një festival sigurisht që atmosfera e festivalit është ajo që do të tërheq më shumë, ndoshta edhe më shumë se vet line-upi. Por kur është një line-up që shumica e artistëve janë emra që ndoshta ti ke rrau shumë pak apo as pak, kjo i step njerëzit që të blejnë më shumë bileta apo që të afrojnë. Kjo është ajo që unë mendoj që ka çaluar ndoshta këtë herë si San Hill i parë, por që mendoj emra të suksesshëm shqiptar siç ndodhi në Prishtinë, mendon se mund të kishte një bum. Sigurisht unë mendoj që Tirana nëse do kishte parë emrin e Florë Majesit aty, do ishte ndoshta do kishte akoma më shumë njerëz se ç'kemi pasur këtë herë. Nëse do kishte emra si Alban Skënderi, do kishte akoma më shumë. Janë vëmendje në publik. Për shembull, është edhe grupi Tre Musketierët që kanë mbushur sallat e mëdha të Pallatit të Kongreseve disa herë me koncertet tyre recitale, nëse do i kishim në skenë, do kishte edhe do kishte edhe të brez që ndoshta është shumë skeptik krahasuar me festivalet. Duhet të kuptojmë diçka, duhet se ka shumë pak kohë dhe derisa San Hillit vazhdoi, duhet të kuptojmë filozofinë e San Hillit për thithjen e artistëve. Pra, duan të marrin ndërkombëtarët dhe t'i bëjnë bashkë me emrat më në zë që ka, po themi Prishtina apo Tirana, apo duan të marrin ndërkombëtarët dhe pastaj pjesën tjetër e marrin në varësi të kontakteve që kanë me secilin artist ose të dëshirave personale, gjykimeve, perceptimeve, ku diun, se mund të zgjedhi vetë duka gjini, babai duas, po mund të zgjedhi edhe pjesa tjetër e stafit të organizatorëve, të cilët janë më në kontakt. Duhet ta kuptojmë këtë që të themi pastaj se ç'ndodh. Tirana ka vetëm Elgid Doda, në më që se është po këtë po them, pra, duhet vendoset se unë jam dakord me Tre Musketierët, po kush është filozofia e San Hillit? Po, a i pranon San Hillin në kuptimin e çfarë lloj artistësh dhe brezash do të përfshi aty? Unë kuptuar filozofia e San Hillit është manifestimi i artit edhe i kulturës së vendit ku aty bëhet. Dhe pra, përsa ko bëhet në Prishtinë, manifestot arti qoftë underground, qoftë apo upper ground i Prishtinës. Dhe në qoftë se bëhet në Tiranë, atëherë manifestohet arti dhe kultura underground apo upper ground i Tiranës. Pra, sigurisht që mund të ketë një inkorporim me dy qyteteve. Se duhet të ftuar Elvana Gjata në Prishtinë. Se duhet të ftuar Elvana Gjata në Prishtinë, për shkak se do të flisim vetëm për këtë po përpiqem të them se më ndërhyve. Po, mund të ndodhe edhe një crossover mes dy kulturash, pra të kemi artist nga Shqipëria të shkojnë nga Tirana të shkojnë në Prishtinë, apo të ketë nga Prishtina në Tiranë. Por, nëse shohim line-upin në Tiranë, dominohet 99% sepse kemi vetëm nga një emër çdo natë që është nga Tirana. Ndërkohë, në Prishtinë ishte vetëm Elvana Gjata nga Tirana. Për t'i dhënë dhe përgjigjen dhe bashkëfolset. Pra, jemi dakord që sigurisht që mund të ketë herë dominancë nga artistë nga Prishtina apo nga Tirana, por po të bëhet në mënyrë crossover, pra të mos shkojmë aty dhe të kemi artistë nga Prishtina dhe mos i dim këngët, më kupton? Unë për shembull kam qenë natën e parë dhe derisa doli Capital T, unë thjesht po dëgjoja sepse shumicën e artistëve aty nuk kini. Okej, një fja Drena Baze, një si personaj, po repertori nuk është se më shrahur veshja i shumë sa ta dëgjoj. Dhe kam pritur deri në orën 9, kur doli Kapitali, pastaj Dafina dhe Merrall,
që të inkorporosh. A këtë përthem, për të mirën e festivalit, sigurisht se fletë filen të përshje personale. Po, këtë janë dhe artistë, përshonë, sot do jetë Mozik, Ketinjo, apo si që është Dedafina, apo po, edhe... Po, janë reprezentativ po, pra... të kulturës të Prishtinës. Po, janë dhe mendoj që Sanili po, është, ndoshta është organizimi më i madh që mund të heqë, do më thënë që mund të heqë dhe këtë velon që ka mbështjellë muzikën shqiptare, që artistët e Kosovës preferohen më shumë në Prishtinë dhe në Tiranë se sa vetë artistët e Tiranës, dhe Sanili besoj që është gjëja më e mirë që mund t'i ndodhë kësaj paragjykimit, apo disa kanë quajtur dhe racizëm në media jo, tona. Dhe mendoj që Sanili është ai organizim që mund t'a heqë fare këtë gjë dhe t'i bëjë bashkë shqiptarët. Jo, mendoj unë personalisht. Të shtoja Andi, jo isha dakord plotësisht dakord me atë që the, domethënë përse i përket kulturave, por dratoja domethënë dhe emrat që janë përzgjedhur për Tiranë kryesisht me emrat edhe artistët e huaj që erdhën, domethënë nuk është për mua personalisht, ndoshta për publikun nuk e di, nuk ishin shumë familjar, përveç Fejdes që njëa artistët e tjerë ishin të po thuaj se të panjohur Afrojack DJ që ishin pak më të njohur personalisht, pastaj për shkakun në Prishtinë kishte emra shumë mirë, siç ishte Diplo, siç ishte Mahmud, do të thënë artistë DJ po. Edhe ishin artistë. Edhe jo, po janë artistë të cilët duam apo s'duam ne, paktën nëse do vinin në Tiranë, besoj që do përqafoheshin edhe më shumë. Pastaj se Fides, okay, e njohim më shumë si burri Kara Ferranjit në Shqipëri se sa si artist, edhe nuk e njohim shumë këngët, apo mund të njohim një dy këngë ose ku di artistë të tjerë si Mozik apo MC Kresha apo Dafina Dëshiri ne ndishim edhe në përklabet tona shqiptare, nuk është nevoja që të vi Sanhilli dhe na sjellë Dafinën të këndoj në fund të ditës. Pra, edhe përzgjedhja e emrave të artistëve nga Kosova nuk besoj që ka qenë një gjetje e Sanhillit në Tiranë. U përfol njerëz se mund të vinte edhe Madonna. Madonna dhe Coldplay. Janë. Do vinë vitin tjetër ndoshta. Janë në vendet e dy respektive, nuk i dim akoma fiks ku janë, por në Tiranë nuk janë. Jo, nuk është e thjeshtë. Me sa kam mësuar, unë ka qenë një ndërhyrje hakerash në faqen e Sanhillit në kodim, që është treguar emri Coldplay dhe i Madonës, sepse kishim pasaj edhe emra tjerë. Unë joftua kjo gjë zyrtarisht? Jo, zyrtarisht asnjëherë. Po, shiko, shumica organizimeve dhe është edhe një metodë shumë e mirë PR-i, do më thënë, kur ndodhin këto gjëra të tilla, lihen pa u rikonfirmua, se në momentin që ka pikë pyetje nga audienca, është tërheqje e mirë. Por, unë mendoj që Sanili gjithsesi është një lajm shumë i mirë për Tiranën, apo çfarëdo qyteti shqiptar ku realizohet, sepse është, përveç se rrit, si më thënë, shikueshmërinë e kulturës vendase, tërheqje edhe turisti jashtë apo edhe emrat e njohur jashtë. Vakti se imazhi këtë festivali është dua. Po, Lenida? Në fakt, do i bashkohem sa që tha Andi, sepse jo, vitet e tjera, ndoshta Sanhill mund bëhet një festival internacional, se kam përshtypjen që ky është synimi që kanë edhe organizatorët, sepse jo të mund vinë të rinë nga Serbia, nga Maqedonia, nga Greqia, nga Rumania, të paktën nga vendet e Ballkanit, edhe siç është Exit për shembull në Serbi, në Beograd, që në fakt është një vitet tjetër, që zhvillohet, po ashtu të morë ulend që bëhet në Europë, kështu që pse jo mund të bëhet një festival, sepse praktikisht kalibrin e këngëtarëve që ka sjell janë realisht shumë të mirë, ka pasur Miley Cyrus, ka qenë David Guetta, ka qenë J Balvin këtë vit, mund të kishte edhe në Tiranë ndoshta fitmar shumë më të mirë, qoftë do të kishte pasur mundësi që sigurisht të bëheshin diskutime në një kohë tjetër, sepse kemi të bëjmë me këngëtarë që janë në ture botërore që nuk mund të prishin agjendat e tyre për të ardhur për të bërë një koncert në Tiranë. Koncerti i Malumës për shembull në Tiranë është planifikuar shumë kohë më përpara dhe më fund arriti të ndodhte, sepse e tillë është edhe jeta artistike e tyre. Kështu që mendoj se jo, të mos e suportojmë dhe të tashojmë në aspektin pozitiv që të kthehet një lloj tradite edhe për vendin tonë, shpresojmë. Andi ka qenë si qytetar dhe jo si gazetar, ju të dy? Unë kam qenë fare. Elsa? Unë kam qenë të dyja bashkë, se duke qenë se luaj shumë muzikë në program. Me bilet të apo si media? Dua ta theksoj këtë. Pse duhet me ditë këtë? Po sepse ditën e djeshme të paktën ka patur qarkullim masiv të biletave për këtë, mund të themi për këtë event. Ka patur bileta falas që janë shpërndarë për të marrë pjesë në natën e dytë të Sanhill Festival. Nuk e kam këtë informacion. Unë di që biletat janë shitur kaq shumë sa ka shanse, domethënë që është vështirë t'i gjesh, jo t'i japësh falas. Jo, është vërtet që ka pasur shumë bileta që janë shitur, që janë qitur në pikat caktuara. Po, në fillim kur janë quan datat dhe vëndi. Po, do më thënë, dyqanet që mund t'i gjeje, ndoshta jo vetëm online, mund t'i gjeje edhe fizikisht,
Për falas, unë nuk ditë temë se do këshim marrë një biljet, falas t'i këshim shetë vetë pakëtën. E di që është jeshtë ish me kjo, por ishte shaka. Ka funksionuar me ftesa për pepo. Po, ftesa, jo, ftesa të gjëja më normalë në botë. Kjo nuk është një gjë që duhet afshehim, se këto janë gjyra që ndodhen ku dohen, ku dohen. Do të thëmë dhe Coldplay që ka turneu në vitin tjetër. Jo, dhe Coldplay që ka turneu... E këmë ftesat për shdëm falë, Andi. Jo, jo, ftesat për median dhe për këdo tjetër janë për çdo event janë aty, dhe më thënë gjithkohon, kështu që nuk bën përjashtim sa një jeli nga kjo, tani se dikush problemi. Këtë s'kuptova. Jo, me sa kuptova, atë që do të thoshtë Alba është, dhe më thënë që më shumë ka funksionuar me ftesa për të mbushur sheshin e San Hillit, apo ka funksionuar me bileta. Po, po, e kuptova, dhe kjo pasaj, këtë asu nuk dita them që se ka funksionuar. Po, unë mendoj që nëse do kishte shumë bileta falas, dhe ishin hapur dyert dhe da i kishim parkun e liçenit bosh, plot, më falni. Po, ndërkoj që nuk është se ishte aq plot sa që mund ishte kur mund të ketë bileta falas. Që jo nuk mendoj që po, mund të ketë bileta të dhuruara për miqt apo për arsye caktuara, po jo në atë masë. Po, nuk bëhet masive, ëh, jo në atë masë të mbushet gjithë se është edhe pamundur që ti marrësh njerëzit me zor që të mendoj unë. Sa i përket çmimit të biletave, si nga ajo që keni patur diskutime me miqt, ka qenë, mund të themi, i kuptueshëm, i pranueshëm. Është çmimi i lartë kur e sheh me unë mendoj që okay, se me palë të parë por gjithmonë me jo praninë e Dua Lipës, ëh. Dakor, po duhet të thënë që ke akses për të treja netët me atë çmim. Sa andit ndoshta mund të ketë më shumë. Jam saktë, okay. Kështu që nuk është se domethënë 120 euro në fillim janë 70 euro që janë është paketa Early Birds edhe Believers. Dhe pastaj në përfundimin e këtyre dy paketave rritet shkon diku te 100-120 euro mos gabej biletat normale, por bëhet fjalë për një festival që është 3 net minimumi apo 4 net në siç ka ndodhur në Prishtinë. Dhe nga ana tjetër ke akses në një line-up që nëse do të shohësh Dua Lipën, nëse e marrin Prishtinën në koncertin e vet, minimumi duhet paguash minimumi 50 dollar vetëm hyrën nëse je diku në një cest. Sa ishte bileta në Prishtinë? E njëjta çmime kanë qenë. E njëjta çmime. Ti e ke ndjekur Dua Lipën edhe jashtë, në Berlin? Po, në Berlin. Mund të bëjmë një diferencë të çmimit të biletës së Prishtinë me atë që ti ke paguar për të qenë në koncertin e saj, pasi ka qenë një koncert masiv me atë që ti ke. Unë nuk di ta them çmimin e biletës së Dua, sepse unë kam qenë me invitation, edhe nuk e di, por shumë e lehtë të gjesh çmimet e koncerteve jashtë. Ka diferencë për në varësi të vendit. Unë mendoj sepse ti me 120 euro ke parë Dua Lipën, ke parë J Balvin, ke parë Diplon, ke parë edhe Mahmudin, i ke parë të katërt me një çmim që është 120 euro, kur minimumi 100 euro kushton vetëm njëri nga këta në Evropë. Dhe ndërkohë që ne jetojmë në Shqipëri dhe në Kosovë, ku duhet marrë parasysh që ti përveç se biletës koncertit, duhet blesh edhe biletën e hotelit, duhet blesh edhe avionin, edhe qëndrimin. Pra, është një paketë që ti duhet ta paguash për t'i parë në mënyrë të ndarë këtë artist, kur në Prishtinë dhe në Tiranë ti ishe në qytetin tënd, pa paguar hotel ose nëse do të lëvizësh drejt Prishtinës, ti mund të gjesh një mik që jeton atje apo me çmime shumë preferenciale dhe nuk paguan as fluturimin, as qendrimin, as gjë tjetër. Unë mendoj që është shumë e arsyeshme si çmim. Si çmim për 3 netë. Sepse nëse do të blihet një bilet për të parë në Tomorrowland apo për të parë në Coachella apo në festivalet e tjera, unë mendoj që majsa kam informacionet dhe majsa kam kërkuar, është minimumi 5 fishi këtyre çmimeve, kështu që. Pastaj se sa e arsyeshme është për xhepat e shqiptarëve? Është çështje tjetër, po që se kemi shqiptarë që paguajnë edhe 200 euro tek shishe në klubet tona çdo fundjavë, kështu që le të themi që Lenida çmendon ti për pjesën e çmimit të biletave për të qenë në San Hill Festival në Tiranë. Mendoj se është shumë i arsyeshëm, të paktën në biletat regular janë mjaftueshëm të përballueshme, duke qenë se sigurisht që arti nuk është pa pagesë në asnjë vend të botës, edhe për 3 ose për 4 ditë flasim për një mesatare 330 deri në 40 euro, kështu që është mjaftueshëm, edhe se do të vilje në Tiranë, në lagjet, në zonat më im të Tiranës, do të pije dy kokteile, do konsumoje diçka, pak a shumë të njëjtën kohë do kishe, kështu që patjetër në këtë rast shikon edhe hyje shumë të mndenj botëror dhe është totalisht justifikueshme për mua dhe mbi gjitha zhvillohesh edhe pak më tepër si person, se këto janë pjesë e eksperiencave jetësore që ne vetë i mbajmë mend pak më tepër se disa lloje tjera eksperiencash, plus të pasuron edhe atë sensin tënd të artit, të socializon, mund të bëhet ndoshta fundi për të njohur njerëz të rinj edhe për të krijuar edhe shoqëri të reja, kështu që e totalja është kosto shumë më fitimprur se sa çmimi i biletit. Mendoni se San Hill do të bëhet tradite edhe në Tiranë, ndërkohë që në Prishtinë është ka qenë si vjet edicioni i dytë dhe pretendohet se do të mbahet edhe në vijim. Unë besoj që po, do mbahet, pastaj se ti se çfarë do vendosin organizatorët, se këtu jemi në vendin e çuditërave, ëh, mund të anullohet në Tiranë dhe bëhet vetëm në Prishtinë, ndoshta s'bëhet më në Prishtinë, do e rikthejnë të risjellin San Hillin në vetëm në Tiranë.
nga informacionet që kam, apo nga tona dhe që edhe kanë qarkulluar rjet, këta do e vazhdojnë si një lloj traditë, familje duos, duke gjeni për ta sjell Sanhillin në Tiranë. Shpresoj që vitin tjetër Sanhilli të jetë paq i suksesshëm, saç është Prishtinë edhe në Tiranë. Kemi emra më të mirë te, kemi edhe Dua Lipën. Do vish vitin tjetër. Po nuk e kuptoj pse kam ngulni ta keni Dua Lipën gjithmonë dhe ngado. Mjafton që Dua Lipa po. Po Dua më Elca e Dua. Jo, mjafton që Dua Lipa po bën një festival që po të sjell artistët e gjithë botës këtu që në mënyra të tjera nuk do kishte mundësi. Domethënë Dua Lipa është organizatore tani. Pse duhet vi Dua çdo sekond na rri këtu. Edhe Jay-Z për shembull organizon një festival çdo shtator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që quhet Made in America, në Philadelphia, dhe nuk ka performuar kurrë. Dua ka performuar. Jo, po nuk mund ta kemi pretendimin që sa çdo vit që kurrë, as edicionin e parë, as edicionin e dytë, dhe Beyoncé që është partnerja vet një herë ka performuar. Tani duam apo s'duam ne, u bë shumë më madhe që Dua Lipa do vit performuar. Jo, Dua Lipa do vit performuar. Dua, të më thënë, ore, është një logari aset tjetër sa pati tjetër që ka thënë ty që do vi Dua me mishtere. Dhe, ne, dhe, ne si gazetarë ti e di shumë një tëri në 2-3 ditët e fundin, nuk jo, e dinin që do vi Dua. Dua Lipa, apo plas një pjesë madhe, dhe gazetarëve nuk e dinin që Dua Lipa nuk do binte, ata nuk e muan. Po jo, të shkoj që të në gjithë në Prishtinë. Në fakt, ti si gazetari ke kontaktuar me Sunny Hillin edhe ke kërkuar informacion? Tani, ideja është këtu që dhe njëherë, jo, shumica e biletave, unë për vete nuk e mbulu Sanhillin dhe nuk ka pas interes të mbuluar. Ata që e kanë mbuluar Sanhillin, apo të kulturës, kanë pas për detyrë që ti pyesin. Për pjesën që shumica e biletave në Tiranë të Sanhillit u shitën për shkak sepse do i Dua Lipa, sepse nga gjithë emrat që ishin në Sanhill të vitit, Dua ishte emri më i shitur. Apo më klikuar, ëh? Po nuk po them që është faj Duas, mora, man. Sërish, vetëm do të shkojmë pak moment te publicitet. Sa që të themi Geraldi. Jemi sërish në Euronews Now, ku po flasim për Sanhill Festival me tre kolegët e mi, Andi Vrapi, Elsa Ymeri dhe Gerald Qerimi, sa i përket pyetjeve se përse Dua Lipa nuk ishte në Tiranë dhe debati që në fakt po diskutoi edhe në momentet e reklamave, ku dua ta vazhdoj edhe për publik. Unë jam shumë i zgjënjur se un prisja Merita Halilin dhe Remzi Osmanin, po siç. A tani ta kthejmë në batuta. Po se për të kthyer pazari dhe kafe je. Po është pra, Sanhilli është i Dua Lipës dhe duka qindi, po nuk është i Merita Halilit dhe Rahifit. Po mendoj. Po ta dha shembullin pra, dhe Made in America është i Jay-Z, po nuk shkon ai botë. Do ta kemo bet kafe tani dhe ta kthejmë për loj fjalë. Logjika është gabim. Po logjika është shumë gabim dhe që mos ta lodhim. Po logjika, po logjika ti mund të nuk Po duhet të shkoj në një festival në Shkodër. Jo, ne mendojmë logjikisht. Ne mendojmë njerëzit që mendonin që ky festival është i Dua Lipës, do jetë edhe Dua Lipa me patjetër prezente pasi ka qenë Alba ka një sekond. Të gjitha mediat ku ministri Bondit e shitën që Dua Lipa do ishte në Sanhill. Po pse bashkisë të gjithë tani? Hajde ta nxjerrim fajin. Unë nuk e ndjek holla, unë jam njëri, po flas i publik, nuk po flas i gazetar. Po ti po pra si publik po i bie kështu njëri që se janë. Është emëruar në televizor dhe në media që Dua Lipa do jetë në Sanhill. U vajta dhe nuk ishte. Një sekond se kur themi ne të dy që logjika është gabim Ogeri dhe pranoi në një moment. Alba thot festivali Dua Lipës, festivali i Dua Lipës si organizatore, ta ndajmë pak. Dhe Dua Lipa, kur u bën listat e këngëtarëve dhe të artistëve që do performonin, ishte në Prishtinë. Edhe nuk ishte në Tiranë. Ishte në Prishtinë. Pavarësisht se u bë gjithë kjo gjurulldia e madhe që më pas u vendos që të bëhet Tirana, por nuk është faji i publikut ose i dikujt tjetër që Dua si ishte. Dua është organizatore bashkë me teatrin dhe nuk ka një detyrim që të jetë dhe të këndoj vazhdimisht. Zyrtarisht, publiku është i lartë. Publiku ka një telefon, ka një televizor, ka një radio, ka çdo mjet komunikimi për të parë gjëra dhe për të informuar dhe për të verifikuar zyrtarisht nëse një këngëtar është ose jo. As duan Instagramin e saj, as festivalin në përpara se të flasim për njoftimin e pjesës zyrtare nuk tha që dua të vetë ndërtim që mund ta lexojmë më pas Andi sa i përket njoftimit që bëri Rama në fillim kur lajmëruan se do të mbahet edhe në Tiranë. Dua edhe mendimin e Lenidës sa e përket Duas dhe debatit që ne po bëjmë në studio si vazhdim të saj. Patjetër që të gjithë jemi të zhgënjur, edhe unë vetë personalisht që e kam parë në Prishtinë, sigurisht që të doja ta kisha parë edhe në Tiranë Dua Lipa sepse është të performuohet, por ana tjetër nuk mund të kemi pritshmëri kaq shumë të larta sepse nuk ishte premtuar në fillim dhe rit kushdo që ka qenë në Sanhill dhe vitet e tjera se ky është viti i tretë që organizohet e di që metoda e marketingut që ka zgjedhur Sanhill për t'i lançuar pjesëmarrësit headliners ka qenë e tillë që pothuajse çdo ditë prezantoi një
një emër normal, le themi më pas atë ato big names që siç ishin në këtë rast J Balvin e tjerë. Dhe kur ti e shikon që për 3 javë tresh emri Dua Lipës nuk figuron, ndërkohë që në Prishtinë emri i saj ishte ndër të parët që u anoncua, sigurisht që këtë tregon që Dua Lipa nuk do jetë pjesë marrëse. Më pas se janë interpretuar ndoshta politikat apo forma organizimi që ajo mund të ishte, edhe sigurisht që asociimi i festivalit me emrin e saj është i pashmangshëm, sepse është dhe formë për të rritur pak edhe edhe popularitet, no? Lenida, si organizatore, po, po jo si performuese gjithkohë, se Dua Lipa organizatore festivalit është duke gjen, është se është iniciativa e saj, po baba ka mbur zotëri se ka tris familjes, nuk është Dua Lipa ato. Dua Lipa është ajo e cila të sjell ty në Prishtinë, në Tiranë, diplom teatrin, teatrin, qytetarët e Tiranës, ai ka nditur qytetarët e Tiranës që do jetë Dua Lipa në festival. Qytetarët e Tiranës le të informojnë. Hajde, jo, qytetarët e Tiranës i informon të media dhe kryeministri vonë që paguajnë nga taksat. Të shkoj, të marrim mikrofonin si televizion dhe flasim dhe bëjmë një sondazh si sa mirë. Po jo, ne si informojmë të festivalit. Kam një pyetje. Jo, pritse kam një pyetje. Po revoltohesh ti se thua argumenti jo duke qëndron. Un po të them, nga të gjithë njerëzit e kanë ditur që Dua Lipa është shumë qetësisht Geri për ty dhe për njerëzit që kanë ditur që do jetë Dua Lipa. Ti sa po the në fillim para se të hynim që Sanhilli nuk ishte shumë plot. Ti mendon që njerëzit duke ditur që do vi Dua Lipa nuk do e mbushnin liçen e Tiranës plot? Po sepse u mor pastaj vesh dy ditë të fundit që do të ishte Dua Lipa. Dhe për dy ditë nuk erdhën njerëzit, anulluan biletat, po sa anulluan bileta? Bileta zlihet për moment fundit. Do sa s'ka ardhur. Do sa s'ka ardhur. Po e pra kanë një nonsens në logjik. Nëse njerëzit do dinin që Dua Lipa do vinë në Tiranë, ti do i kishe njerëzit deri tek Tegu, do i kishe të mbushur me radhë për të futur në liçen. Po andi këtë pjesën pastaj tjetër ne e dim që dhe mundësitë ekonomike e një trijut për të paguar 120 euro biletën e San Hilli. Po pra festivali, o Geri, festivali nuk bëhet për të rinë shqiptar vetëm për ta. Ore, po do të flas për shqiptarët, nuk do të flas për shqiptarët. Qëllimi i Sanhillit është të mbledhë njerëzit tjerë nga gjithë gradishulli. Po të flas për publikun shqiptar. Po çfarë është bileti? Po pse nuk e ndan dot? Po nuk e ndan pra ju shqiptarët këtej të huajt këtej. Un po të flas për realitetin që shikoj këtu. Nuk po ke pasti pra gabim, këtë që pranoje, e ke kesh kuptuar ti, e ke kesh interpretuar ti. Po është të gjithë interpretuar nga PR i shumtuar që është bërë festivali. Është ka bërë PR. Nuk e di, un nuk e përgjigj si për PR. Nuk e ke lexuar, pra ku e ke lexuar? Ti ku e ke lexuar? Sa po the kryeministri vendit kishte shkruar këtë llogari. Sa një është Dua Lipa? Për korektes, Andi? Po, është një postim i kryeministrit, festivali i San Hilli vjen në Tiranë ku në javën e parë të gushtit Dua Lipa dhe të ftuarit e saj do të ndriçojnë jetën e kryeqytetit me shkëlqimin e tyre, s'ka si Tirana jo. Në cilën datë është? Në 6 në 14 qershor. Kur është bërë dhe lajmërimi që festivali do vinë nga Prishtina në Tiranë. Ka qenë që pati mos marveshje me Prishtinë dhe është vendosë në Tiranë, ndërkohë më pas ishte lancimi që do të bëhe i sërish në Prishtinë. Po, në fakt, bë një loj sensi dhe kjo që ka shkuajtë u kreministri, sepse në qofë se festivali do mbaje vetëm në Tiranë, dua do performonte në 4, 5, 6 dhe 7 gusht. A i njoftimin e ka bërë për të dyja? E ka bërë për të Prishtinës që do vinte në Tiranë. Pra okay. është i pari, është i datë, është festivali i pari, jo i dytë. Që do vi Dua Lipa. Kështu që unë mendoj që kesh interpretimet, domethënë janë përgjithësi e jona, e medias edhe njerëzve të tjerë dhe nuk është përgjithësi. Mendon se duhet të kishte pasur një sqarim që Dua, pra ky është koncerti Dua, do bëhet në Tiranë. Jo, mos ka nevojë për sqarim. Nëse Dua do ishte, do ishte, nëse s'është është të prisim tani neve Coldplay dhe Madonën që janë përfolur nga mediat kosovare që do vinë në Tiranë, të dilin ata dhe të na thonin që shikon, ne nuk do vimë në Tiranë, është keq interpretim. Tani, të lutem, çfarë datash janë hapur biletat për të bler për San Hillin në Tiranë? Janë hapur që në ditën e parë që Duka Gjini ose jo, gjithë. Atëherë Geri, biletat për Sunny Hill kanë dalë në shitje në qershor për Prishtinën në datën 4, pritas herë deri në fund, mos ndërhyj. 4, 5, 6 dhe 7 gusht. Por Tiranën çfarë date kanë dalë në shitje? Prit pra, thash mos ndërprit. Dhe pastaj kur u bër live, nuk do vinte fare në Tiranë. Jo, në prill kur vendos Sunny Hill do vinte në Tiranë. Dhe kur lajmi doli që do vinte në Tiranë, të gjitha biletat e Prishtinës ishin available dhe për Tiranën. Po, okay. Dhe në atë moment u hapën dhe biletat për njerëzit që donin të vinin në Tiranë. Po, çfarë data janë hapur? Pra ti mund të shkosh në Prishtinë. Në 14 qershor pra. Në 14 qershor. Në 14 qershor për Tiranën. Pastaj u mor lajmi që do bëhej edhe në Prishtinë dhe në Tiranë. Dhe ata që kishin bler biletën e Tiranës e kishin akoma available biletën edhe për në Prishtinë. Okej, okay, super. Tani, biletat janë lançuar në datën 14 qershor për të ardhur për jo, s'ka nevojë se për të ardhur San Hillin Tiranë, domethënë të bëhet San Hillin Tiranë.
Asnjë nga artistët ne nuk e dinim që kush do kontonte San Hill. Ishte me pikpyetje. Dhe ishte me pikpyetje. Ka ndalë dy javë para. Jo, e dinim, J Balvin e dinim neve dhe Diplon e dinim që do performonin Prishtinë do vinin në Tiranë. Po mira, ajo ka qenë ndoshta qëllim nga festivali. Kisha të konfirmuar, po flasim për çfarë. E kishin konfirmuar, kanë qenë te faqja San Hillit, mo J Balvin dhe Diplo, kanë qenë të konfirmuar të Prishtinën dhe do kalonin në Tiranë, nëse do bëj vetëm në Tiranë. Po, po për Tiranë, un po flas për Tiranën, apo për Prishtinën, po flas për Tiranën. Po, pasi u konfirmua që do jetë. Pasi u konfirmua që San Hill do jetë në Tiranë. Do jetë ato dyja qytete. Okej, u hapën biletat për të shitur për festivalin. E harrojnë Prishtinën, dalin te Tirana. Emri i vetëm që un dija që mund vinte nga San Hill në Tiranë deri para dy javësh ishte Dua Lipa. Dhe s'ka qenë fare konfirmuar. Dhe pas doli Drena Bazi, doli njerëzit mendonin se kush do ishte në Prishtinë do vinte edhe në Tiranë dhe ishte përgatitur që të bëshin gati për pikë line-up. Ka patur konferencë për shtyp për San Hillin e Tiranës? Jo, për Tiranën jo, për Prishtinën po. Jo, nuk ka pasur, jo. Mendon se mund të ishte një... Qiko, ka qenë një metod marketingu, ka qenë një metod marketingu që të shitet i pari festivalin në Prishtinë. Unë kam esforcuar, ose detyruar për të bërë. Për shkak se u rikthye edhe një herë në Prishtinë. Po, ishte për respekt, nuk e di që fësë është fjallë e duhur, por për të gjitha ta që këshim lirë biletat për Tiranën, që të mos kishte një lloj zhgënimi nga ta, është mbajtur edhe në Tiranë. Por nuk ka pasur kurrë asnjë konfirmim që do të ishte bërë ndryshe, që mbase Sigeri mund të ketë plot qytetar që ka patur këtë pikpyetje dhe thonë që pse nuk ishte Dua, ndërkohë që është koncerti i Dua. Por mua më intereson fare Dua, nëse unë mua më shitur apo po pse na lodhë 2 orë kështu se është Dua. Jo, kuptimi që ora e thash në kuptimin që mua se jeta po të intereson Sigeri, se është disrespekt faktën. Jo, por nëse ti ma shet gjithë PR-i festivalit që Dua Lipa të jetë Tiranë, Dua Lipa të kushtë. Po nuk e shihni, pra nuk e shihni. Ne se fillim këtë se mund ta sqarojmë off camera se do rrim 3 orë këtu tani do zgjidhim gjë domethënë. Mblizni kamerën pasi. Më mirë, nuk do diskutojmë për San Hill. Është bisedë e dezavuruar, të marrim dhe një mendim nga Lenida? Se ne jemi 3 veta këtu tani që themi një gjë dhe është Geri që thot komplet të kundërt. Ore po ndaj ai publiku që e ka marrë. Po tani publiku jemi po ne jemi po ne jemi bashkisë, ne jemi bashkia ne. Po që spasi me kuptuar. Po se ishi publiku që i jemi ne vetë. Po do thash, i bëra sfid Alba, nxjerr një gazetar me një mikrofon shumë mirë ta marrë vesh. Në 5 shtator hape me këtë dhe dil te qytetar dhe merr intervistë. Po, ore se vendosni çfarë do bëj un po, un po themi që është tema që po ja vendos Albës. Po i them Alba, marrë do bëj një sondazh. Nëse ka diçka që unë do ndryshoja tek San Hill në Tiranë, do ishte që pikërisht ky anonçimi i këngëtarëve pak më herët, sepse në Kosovë ishte mjaftueshëm, ke kohë 2 muaj, 1 muaj për të vendosur që do të shkosh, por ke marrë parasysh që nuk është ndonjë kosto ekstrem shumë e lartë, ndërkohë që Shqipëri u vendos në momentin e fundit. Sigurisht edhe elementë të tjera të kujdesit e tjerë, por që në Tiranë nuk mendoj se kemi pasur probleme me sigurinë apo me aksesin e gjërave, sepse dhe lokacioni është shumë herë më i mirë në Tiranë sa në Prishtinë. Në Prishtinë gërmja parë, ku tek gjysmëore duhet të ecësh në këmbë për të zbritur deri në zonën ku ti mund të aksesosh në taksi apo makinën që përgjithsisht nuk ke ku ta parkosh në atë zonë, gjithsesi me taksi do të shkosh. Ndërkohë që liçeni Tiranës është shumë afër nga të gjitha zonat e tjera të prekshme nga shpërfullimi rrugor, sepse edhe kapacitetet të tilla janë ato që e bëjnë diferencë. Unë jam tjerë shumë herë më rehat dhe kam pasur mundësi ta shijoj më tepër edhe nga fakti që nuk kam jam detyruar të shkoj një orë përpara apo të detyrohem të vinë trafik etj etj. Kështu që për mua ka qenë organizim shumë i mirë dhe shpresoj të vazhdoj të bëhet përsëri edhe vitet e tjera. Pas Sunny Hill do të flasim për dasmën, mund të themi sekretet të Jennifer Lopez me Ben Affleck, një dasmë e cila duket se ka marrë vëmendjen e opinionit të gjerë publik dhe mediave për shkak se nuk ka patur shumë postime nga ata, ndërkohë që ndrimi mbi emrin nga ana e këngëtares ka patur kurreshtjen e publikut Elsa. Marketing është i gjithë. Pastaj ne nuk e dim zyrtarisht, nuk kemi shkuar te gjendja civile që ta shohim nëse vërtet e ndroi kështu në mediat prestigjioze zyrtar shkruan për të dy personazhet. Tani edhe po e ndroi është në të drejtën e saj, se në fund fundit kur martohesh edhe është logjike që ta marrësh mbi emrin e bashkëshortit. Po kjo është hera e parë që Jennifer Lopez e bën në kaq vite. Është një metodë marketingu. Duket se Andi do thoshte diçka, po sa s'ka gjë sa të marr vetë. Sa të marri vetë nga kjo, nga ky shpërtimi çka ishte, nuk e di çfarë pati në mendje. Doja të thoja që nuk e mendoj që do të zgjasim me Ben Affleck kaq shumë sa. Po pse? Nuk e di, kam një ndjesi, domethënë që nuk është ajo
nuk e shof kështu, e shof shumë si marketing për të dyja palet, se me thënë drejtën, as Jennifer Lopez nuk është një moment që po bën gjëra të hatashme, as Ben Affleck është një aktor dhe një regjisor shumë i mirë. Unë mendoj që nuk martohen dy njerëz vetëm për marketing, apo të të bëjnë edhe një dasëm vetëm për marketing funditës, se fundja s'kam se e bëjnë, mund të mjaftohen vetëm me faktin që janë të lidhur, apo ka metoda shumë marketingu, sidomos në stadin që ata dy janë me njëri tjetrin. Por mendoj që është marrëdhënia tonë që në fillim kur u bë publike e kam parë si nga ato marrëdhëniet e adoleshentëve që nisën me vrull të madh, bën gjithë gjërat, do vdes me ty, do të frymë e fundit gjitha këto, gjen dhe këngën Alba Skënderet, pastaj unë dhe ti, edhe që ndajnë kafshatën e fundit edhe pastaj përfundojnë duke u ndarë. Dhe kjo mendoj e fakton edhe fakti që Jennifer pas kaq shumë martesave po merrte një mbiemër tjetër nga pas. Edhe tjetë fundi kjo nuk e besoj, sa ajo sa po mori një propozim nga e, nga i partneri para, dhe edhe fakti që po merë një, po merë mbiemrin, është tregon që është si marrëdhënia adoleshentësh, dhe më thënë euforike në fillim, dhe shumë e vrullshme, pastaj kur të qetësohen gjaka do kuptojnë, do i thot vetes pastaj çfarë bëra. Dhe Lenida, kështu e kërë. Parë në këndvështimin e psikologës, ta shpa. Tani, rikëthimit e një ish pas ka shumë vite që marrëdhënia ka ndryshuar dhe se cili për tyre është mitur në mënyrë të pavarur, ka formuar familjet e tyre. Duket shumë romantike, se romantizohen edhe nga filma që shohin vazhdimisht ku pjesë e këtyre filmave dhe vetë Benny edhe Jennifer kanë qenë shpeshherë. Por, lëvizje marketingu pa tjetër që ka, sepse po të shikojmë edhe fotot e paparazëve dhe ushtrimet që kanë zgjedhur të bëjnë gjatë kohës së lidhjes, mënyrën si janë nënçuar, kurse totalisht e skenuar në një farë mënyrë që ata të krijonin një lloj imazhi që është i përqyeshëm për të gjithë njerëzit që duan të romantizojnë ato marrëdhënie të dashurisë që janë toksike nëse rikthehesh te një ish i cili mbase nuk të ka trajtuar siç duhet. Po nga ana tjetër mund të jetë edhe një formë mesazhi për të treguar që pse jo vajzat të cilat janë në moshë gratë me të rastin. Bën gjithë vjet. Kanë gjithmonë hapësirë për të pasur një fillim të ri edhe pse jo për t'u rikthyer dhe marrëdhënieve të tjera, sepse nëse ka një mesazh që ka dhënë gjithmonë Jennifer Lopez në Shqipëri që jemi 2 milion në Shqipëri që jemi 2 milion banor, u ribashkua Bora dhe Donaldi do të shpendën 3 jo më 350 milion atje në Amerikë domethënë. A është tani presim një linjë marketingu që po i bëjnë ata marrëdhënie vetes tyre nëpërmjet kësaj marrëdhënie. Jo, Xhelo dhe Ben Affleck nuk kanë nevojë për marketing. Janë në atë stadin apo në atë fazën që mendoj. Janë në atë fazën apo në atë stadin që mund të distancohen. Me ajsa duket edhe vërdallë është që ata të dy preferojnë marrëdhënien e tyre. Pastaj se ka qenë vendimi i Xhelos që donte në fund ditës të mori mbiemrin mbiemër shqiptar, mori mbiemër Affleck që është i njohur, e kupton kështu. Mbiemër mbretëror, janë në familje të shnikë se sa Affleck në drejtë. Nuk isha si Benny të kisha marrë mbiemrin Lopez, se është më i njohur se mbiemri Affleck. Tani se çështë zgjedhje është në fund ditës i ka pëlqyer, ka marrë. Ata të dy pa një lloj statusi nuk janë gjithsecili, por marketingu i duhet kujdo gjithmonë. Ti imagjino kur shkruan dikush me mbiemrin Lipa, thua mos është ne kushërir apo ndonjë. A do jetë kjo martesa e fundit për Gerin e kam, martesa e fundit e. Për Gerin. Po, për ne. Për ne do të gjithë do jetë. Partneri i fundit. Të di, nuk e di, nuk është bigjoz jeta e Xhelos edhe Ben Affleck. Nuk e di, ndoshta mund të jetë fundi, ndoshta mund ta. Ai ka bigjoz me të drejtën. Po, ai kupton në kuptimin që nuk mund të vëj dot baste për jetën e atyre, duke ditur që Xhelos nga gjithë kohët e fundit apo gjithë marrëdhëniet e saj i ka pasur lidhje të paqëndrueshme, ndoshta. Kam një pyetje. Kam një pyetje shumë që më lindi tani që po flisnit për këtë të fundit. Pse duhet ta diskutojmë faktin a është i fundit apo jo dhe kurse diskutojmë për Benin, pse a mund të jetë Jennifer i fundit? Po flasim gjithmonë për Jennifer na është. Po sepse besoj që Jennifer Lopez ka më shumë. Pse Benin nuk ka? Po jo. Ka më shumë influencë te kjo pjesa. Jo, ndoshta nga që jemi përqendruar te Jennifer Lopez. Ose thjesht shumë e gjithë bota se edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëhet kjo pyetje, po është gjithmonë për të kornizuar figurën e vajzave dhe grave që është ky i fundit apo jo, kur thjesht qëse duhet ta bëjmë për të dyja gjinit dhe jo vetëm për Jenniferin, mendoj unë. Më falni që pata këtë ndërhyrje shumë. Pa kontime në rrjetet sociale nga nusja. Është tipike e nusës. Unë ka ardhi maili, kjo thot shumë pak. Unë ka ardhi maili që në momentin që kanë dalë fotot e dasmës nga sajti i Jenniferit, se jam subscribe aty, që vinin gjitha detajet e dasmës me foto, me video që performonte, dhe nuk mendoj që ka munguar media në këtë ceremoni. E kanë shitur mirë. Tjeshtë e kanë shitur vetë ajo në sajtin e vetë, dhe ka menduar që më mirë këto përfitimet ti përkthej në fitimet vetat. Po kanë zirë edhe që ka dashur vetë, në fund ditës. Më mirë kanë darë që ka dashur vetë, sësa
t'ja nxjerrim ne të tjerë, ne të tjerë. Nuk themi se Jennifer Lopez është në tashmë në kulmin e karrierës, vëmendjes publikut apo kulmin e vëmendjes të karrierës. Unë mendoj që ajo gjithmonë, domethënë, kur pastaj nuk është e thepisur, por është e lëmuar gjatë gjithë kohës, nuk mendoj që ka një periudhë që ajo ka qenë në kulmin e karrierës dhe pastaj ka rënë në fund fare. Kur mendoj që është e lëmuar, është her pas here, është nuk mendoj që është në kulm. Ka një lëvizje, ka njoftuar se mund të ketë ndonjë turne? Sa i përket jetës artistike? Jo, se kam përshtypjen se unë besoj që ka mbyllur ciklin artistik. Jo, përkundrazi, unë mendoj që pas kësaj dasmës ajo do jetë më e frymzuar, do kemi një album nga ajo dhe pastaj një turne. Si gjithmonë turnet lindin nuk padër të promovimit të një albumit të ri. Ose ndoshta do kthehet te filmat. Por gjithsesi Jennifer nuk është në një nuk të paktën pas vitit 2012 nuk ka qenë forcë e madhe turnesh. Të vetme turne që ajo mund të ketë mbajtur ka qenë rreth rrotull Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose Amerikës së Veriut. I mjaftoi që ishte pjesë e Super Bowl-it. Por kur në Evropë apo një turne botëror siç kemi Coldplay për shembull që janë në të gjithë botën në turne për 2 vite me radhë, nuk ka qenë kur Jennifer Lopez një artiste e këtij kalibri, domethënë. Diçka të fundit sa i përket Coldplay me gjënë se tjeti të ove pak më parë për të rime. kam një javë që përdes pra të biletat. Jo, në fakt, Coldplay... Ja të gjitha sold out biletat? Në fakt, kanë dojë diçka shumë interesante me Coldplay, duke qenë se ata janë tashmë kanë një marveshje me Ticketmaster, që është distributori tyre më i madhi biletave. Biletat nuk kanë dalë të gjitha në shitje, dhe kanë dalë në tregun e zi apo në ndorë. Pra në sajtë zyrtare, ti baje një radhë prej 500.000 vetash. Unë për shembull biletat kanë dalë në shitje në orën 10 të mëngjesit të enjtën, edhe unë në orën 10 të gjysmës isha në radhë dhe kisha mbi 200.000 njerëz para me që ishin në radhë në San Siro, ndërkohë që kishte 4 data të tjera në San Siro dhe 2 data të tjera në Napoli, gjë që e bën të pamundur logjikisht ti të kesh kaq shumë njerëz. Por ata janë, le të themi, janë sold out. Sa koncerte do jenë? Në Itali do jenë 6 data vitin tjetër, ndërkohë do ketë 4 data të tjera në Spanjë, 2 data të tjera në Portugali. Një sart data është, po flas për vitin tjetër, një sart data është tjera në Danimark, në Holland, në Mbretërinë e Bashkuar dhe pritën akoma. Tirana diku? Ne nuk i kemi fare kapacitetet për të pritur, domethënë vetëm Milano pritet që të presë mbi 300.000 veta në datat 25, 26, 27, 28 dhe 29 qershor, që Tirana e ka të pamundur që të presë. Jo, gjithë kjo eufori, dëshirë pa tjetër për t'i pare të gjitha, edhe fakti që zgjendën bileta, bëhet edhe sepse Coldplay ka njoftuar që herët që në 2023 do jetë viti fundit. Jo, do jetë viti fundit për albume, për turne. Ata do kthehen, në artist turne, do bëjnë vetëm turne në botë. Okay, mendova se do bëjnë muzikë të re. Se do nuk trembën në fillim. Jo, tani u kujtova se më ishte fiksuar që po për albume. Pra s'ka më albume nga Coldplay, s'ka muzikë të re, që kemi bërë deri tani. Folëm për Sunny Hill Festival, për martesën sekrete të Jennifer Lopez, por edhe për turnet dhe biletat sold out të Coldplay me tre kolegët e mi, Grand Qirimaj, Elsa Imeri dhe Andi Vrapin, si dhe me psikologin Lenida Halili. Faleminderit që ishit me ne në këtë debat. Do jemi sërish në bisedat të tjera për të qenë më pranë publikut. Faleminderit për vëmendjen edhe për shikuesit e Euronews Albania. Do të takohemi sërish nesër.